Adelina Çerpia. Një vështrim për gramatikat shkollore të Shqipes të periudhës 1913-1924. Një gramatikat e gjuhës shqipe të hartuara në vite dhe të përdorura si tekste mësimore, së bashku me shkrimet e tjera të autorëve të tyre, kanë ushtruar një ndikim të ndjeshëm në zhvillimin e Shqipes letrare gjatë periudhave të ndryshme. Këto gramatika, një pjesë e të cilave janë përdorur në formë tekstesh shkollore në rajonet të ndryshme të Shqipërisë, kanë pasur një rol me rëndësi në pasqyrimin e sistemit gramatikor të Shqipes e të dialekteve të saj për kohën kur janë hartuar. Si pas i kastratit, gjatë periudhës 1913-1924 janë shkruar rreth 36 gramatika, si nga të huajt, ashtu edhe nga arbëreshët e nga studiuesit vendës. Nga kjo larmi gramatikash kemi menduar që në këtë kumtes të bëjmë një vështrim të përgjithshëm të gramatikave shkollore, e konkretisht të teksteve të hartuara nga Shoqnia Dia, G. Mikeli, S. Q. Dako, I. I. Permeti, A. Gjuvani, K. Konomi, J. Minga, I. Dësheperi, J. Rota e U. Myderizi. 2. Në fillim të kësaj periudhe Shoqëria Dia paraqitet aktive me botimin e 2. Vëllimeve të gramatikës së Shqipes. Vëllimi i prej 27 faqesh gramatika apo folmarmja shqype i një është shkruar në gegërishte, por gjatë një urive e shembujve që jepen vjetre një prirje për normëzimin e trajtave të ndryshme fonetike. Pjesa e parë nis me një uri për alfabetin shqip, për zanoret e bashktingëlloret, për diftongjit e për rrokjet. Mëtej vijohet me drejtshkrimin e një liste fjalësh që në një farë mënyrë janë si fjalort ortografik dhe si pasje, kastratit qenë si parathënie ose mbështetje për Komisin Letrare të Shkodrës 2. Në pjesën tjetër jepen një uri të përgjithshme për emrin, për nyjen, për përemrin vetor, për foljen, si dhe për mbiemrin. Ndërthurur me to janë dhënë dhe disa një uri për fjalin, për krye fjalën e kallëzuesin. Një gramatika apo folmarmja shqype për shkollat të para të Shqipnisë e dame në 4 pjesë mbas metodës Josef Lehmanit i prej Shoqnies Dia, vjen jense dhe Norbertus Druckerej, 1914, botimi i parë 1912. 2. Kastrati, histori e gramatologjisë shqiptare, Prishtin, 1980, f. 305. Vëllimi i dytë 3 prej 55 faqesh nis me një uri dialektologjike të konkretizuara me shembuj të shumë nga të dyja dialektet e Shqipes, duke u ndalur në dallimet kryesore fonetike, gjatësia, hundërsia, rotacizmi, etj. Si dhe në dallime morfo, logjike, psr. Të formave emërore e foliore gjatë lakimit e zgjedhimit. Një urit morfologjike e sintaksore të nisura në vëllimin e parë këtu zgjerohen, sërish duke ruajtur ndërthurjen e tyre. Vëmendje e veçantë i është kushtuar dhe fjalëtormimit, dallimit mes fjalëve të përjardhura me prapashtesa dhe atyre të përbëra. Të gjitha këto njohuri gjuhësore janë shoqëruar me ushtrime të ndryshme. 3. Teksti mësimor i G. Mikelit 4 e pa dritën e botimit në vitin 1916. Ai është shkruar për shkolla fillore, kryesisht për rrethin e Shkodrës. Në përgjithësi gjuha e këtij teksti ka për bazë të folmen e Shkodrës, ndonse tek tuk vijnë re dhe format të folmeve jugore që sipas i kastratit shprehin paqartësinë gjuhësore të autorit lidhur me kristalizimin dhe normalizimin e mëtejshëm të gjuhës së tekstit 5. Teksti prej 138 faqesh është strukturuar në dy pjesë kryesore. Në pjesën e parë jepen një uri fonetike e morfologjike. Në krye flitet shkurt për zanoret e bashktingëlloret, për grupet e zanoreve e diftongjet që autori i quan me të njëjtin emër dyzne, për rrokjet etj. Nuk mungojnë në këtë tekst dhe shënimet drejtshkrimore e dialektore, por vendin kryesor e zëtrajtimi i morfologjisë, pjesët e ligjëratës me kategoritë përkatëse leksiko-gramatikore, lakimi i emrit, shkallët e mbiemrit, llojet e ndryshme të përemrave, zgjedhimi i foljes etj. Në pjesën e dytë të sintaksës që zë vetëm 10 faqe, krahasuar me 124 faqe që zë pjesa e parë, autori ndalet në fjalinë e llojet e saj e më pas jep dhe modelin e analizës morfologjike ose gramatike siç e quan ai, dhe të asaj sintaksore ose logjike. Në 4 faqet e fundit autori ka shpjeguar rregullat e përdorimit të shenjave të piksimit në fjali. Në këtë gramatik vjetrese, krahas terminologjisë shqipe, ai ka përdorur terma me bazë latine,
ndoshta sepse në Shkodër mësimi i latinishtes dhe i italishtes kishte traditë dhe termat e këtyre gjuhëve ndihmonin për të kuptuar termin për katës shiv. Ndryshe nga tekstet e tjera shkollore, në gramatikën e G. Mikelit njohuritë teorike nuk janë shoqëruar me ushtrimet përkatëse, por duket se autori e ka ndier nevojën e tyre, sepse pas 7 vjetësh botoi një tekst vetëm me ushtrime. Gramatika apo folmarmja shqipe për shkollat të para të Shqipnisë e dame në 4 pjesë mbas metodës të Josef Lehmannit i. Prej shoqënies dia në vjen jenë së të Norbertus Druckerej, 1913. 4. G. Mikeli, Gramatika e Gjies Shqype, Shtypshkroja Nikaj, Shkodër, 1916. 5. J. Kastrati, Histori e Gramatologjis, Web. Ecit, F. 338. 4. Gramatika e Autores, Q. Dako 6 është një tekst për shkollat filore i hartuar në bazë të përvojës 19-vjeçare të autores si mësuese në shkollën e vajzave në Korçë. Në hyri autoria jep një ori të përgjithshme për gjuhën si mjet komunikimi e mëtej kalon në originën e Shqipes, si një gjuhë e pasur indo-gjermanike. Gramatika është strukturuar në 4 pjesë, ortografi, etimologji, sintaks dhe prodosi. Pjesa e parë përmban një ori të përgjithshme dhe nis me informacion për fjalin e lojet e saj, për të cilat sharon dhe piksimin që duhet përdorur. Mëtej autoria vion shumë shkurt me dy gjymtyrët kryesore të fjalis, me subjektin dhe predikatin. Një vend të veçantë në gramatikë zë dhe pjesa për tingujt e shqipes, zanoret e bashktingëlloret, klasifikimin e këtyre të fundit si pas njëtimit, si dhe për rokit. Pjesa tjetër e tekstit që i kushtohet morfologjisë zë pjesën kryesore të gramatikës dhe nis me pjesët e ligjëratës e për kufizimet për katëse. Emri dhe folja janë trajtuar në mënyrë më të holësishme. Krahas kategorive të tyre leksiko-gramatikore, ajo jep dhe funksionet sintaksore që kanë në fjali. Njohurit për emrin ndërthuren me informacione për përemrat e llojet e tyre. Gramatika mbyllet me njohuri për ndaj foljet, parafjalët, lidhëzat e pasthirma. Gjatë shfletimit të tekstit është i dukshëm ndikimi i theksuar nga termino, logjia e së frashërit. Megjithse kjo gramatik ka luajtur një rol të rëndësishëm, veçanërisht në shkollën filore të vajzave, bie në sy se teksti prej 95 faqesh karakterizohet nga disa përsëritje njohurish, të cilat nuk mund të justifikohen me nevojën për përsëritje që vënë në dukje vet autorja në hyrje, si dhe nga një organizim jo i mirë i lëndës. 5. Ndër gramatikat shkollore të kësaj periudhe për mendim dhe atë të i, përmetit 7. Në parathënien e saj, autori shpjegon arsyet që e shtyn të hartonte këtë tekst, si dhe ngre lart me një munges të dukshme modestie vlerat e veprës së vetë si pas jë kastratit. Bazë e kësaj gramatike janë shënimet që autori ka marrë prej mësuesit të ti Lëgura Kuqi gjatë kohës e studimeve në shkollën normale të Elbasanit 8. Njohurit e dhëna në 134 faqe janë strukturuar në paragraf, brenda të cilve bën dhe shënimet e nevojshme, të pashoqëruara me ushtrime. Her pas here a i bën vërejtje për dallimet të ndryshme midis toskërishtes e gegërishtes. Në 12 faqet e para jep një ori fonetike, duke undalur të zanoret e bashktingëlloret dhe klasifikimi i. 6. Q. Dako, Gramatik Elementare për Shkollat Filore, Printed by the Davis Press, Worcester Mass, USA, A. 1916. Botimi i parë në manastir, Shtypëshkronja Tregtare Ndërkombëtare, 1912. 7. J. Përmeti, Fillimet e Gramatikës Shqipe për Shkollat Premetare, Boston, Mass, 1917. 8. Për më shumë shi, J. Kastrati, Gramatikat e Shqipes, II, Buletin Shkencor, II, 4. Shkodër, 1966. Tyre si pas njëtimit, të ndarja e fjalve në roke, të ndarja e fjalve si pas pozicionit të theksit dhe sidomos të përdorimi i zanores e. Autori ka vijuar me një orit për sintaksen, së cilës i ka kushtuar 5 faqe dhe është ndalur në fjalin e lojet e saj si pas kriterëve të ndryshme, në gjymtyrët kryesore e të dyta eti. Si pas studiuesit vë, me misha në këtë pjesë, nuk kemi as strukturalisht ndarje të posaqme, as emërtim për korpusin e një orive, por dhe trajtimi lë shumë për të dëshiruar nën. Pjesa tjetër prej 111 faqesh i takon kapitullit të morfologjisë, në të cilin janë trajtuar pjesët e ligjëratës, ndarja në të ndryshueshme e të pandryshueshme, katego, rit e tyre gramatikore,
si dhe janë dhënë paradigma të lakimit e të zgjedhimit. Për sa i përket terminologjisë së këtij teksti mund të themi se i përmeti është ndikuar nga terminologjia e përdorur prej gramatologëve të tjerë të asaj kohe, por është përpjekur të krijojë dhe vetë neologjizma gramatikor. 6. Adjuvani, si një ndër figurat më të rëndësishme të gjuhësisë shqiptare, ka dhënë një kontribut të madh në gramatologjinë e gjysmës së parë të shekut. Gjëgjë, a i hartoj dhe ribotoj disa tekste për shkollat filore e të mesme, të cilat u përdorën për një kohë relativisht të gjatë krahasuar me tekstet e autorve të tjerë të asaj periudhe. Në vitin 1919 botoj libri i gjuhës a gramatik, pjesa e parë, për rendin e tretë të shkollës filore, Elbasan, të cilin e ribotoj në vitet 1924. 1930, 1934, 1939. Për klasën IV të shkollës filore a Gjuvani botoj libri i gjuhës Shqipe në vitet 1920, 1922, 1924, 1926, 1929, 1933. Një tjetër tekst nga Gjuvani, libri i gjuhës Shqipe për klasët e nalta të filores e të parate qytetses, është një gramatik shkollore e botuar në dy pjesë. Pjesa e parë në vitin 1934 e ribotuar në 1937 dhe pjesa e dytë në vitin 1939 e ribotuar në 1942. Në parathënien e tekstit të tij të parë autori thekson se është përpjekur të ruaj atje ku ka qenë e mundur terminologjin dhe drejtshkrimin e vendosur në Komisin Letrare të Shkodrës e në rastet të tjera të bazohet në të folmen e Elbasanit 10. Si tekst sintaksor më vete a inxori, njonit e para të syntaksës Shqipe, pjesë e parë, për klaset e nalta të filores, botuar në vitin 1922 dhe ribotuar në vitet 1925. 1933, 1935, si dhe sintaksa Shqipe, pjesë e dyte, për klasat e ulta të shkollave të mesme. Botuar në Tiran në vitin 1934 dhe ribotuar në 1938. Duhet theksuar se në përgjithsi, në gramatikat e hartuara më parë, një ori sintaksore zën një vend të vogël krahasuar me ato morfologjike dhe janë dhën ose të shkëputura në fillim të teksteve, ose të ndërthurura me një ori morfologjike, ndërsa me Gjuvanin zë fill trajtimi i plot i sintaksës së gjuhës Shqipe. Bie në sy se tekstet e ti kanë pasur disa ribotime, në të cilat autori ka bërë plotësime e përmirësime të një pasnjeshme. 9. Me Misha, disa përvijime për fillimet të gramatikës Shqipe për shkollat premetare të Ilias Jaja Përmetit, studime albanologjike, 2002-7, 1-27. 10. Adjuvani, libri i gjuhës a gramatik, pjesa e parë, për rendin e tretë të shkollës filore, Elbasan, 1919, 5. Duke luajtur një rol të rëndësishëm në mësimin e gjuhës Shqipe në shkollat tonë gjatë periudhës 1919-1942. Ai niset nga shembujt për të kaluar te informacioni i ri e më pas te ushtrimet praktike. Në përgjithësi, librat e tij plotësojnë kriteret e nevojshme të një teksti shkollor si nga ana shkencore dhe nga ajo metodologjike. Ajo që ka duhet theksuar është se njohuritë e dhëna në tekstet e Gjuvanit në përgjithësi u pranuan dhe u përvetësuan nga shkolla shqiptare. Gramatikat e ti nuk mbetën brenda kufive të një teksti shkollor, autori me vetëdije shmangu format e shumta dialektore, duke bërë që kjo gramatik të luante të një rol të rëndësishëm në normëzimin e gjuhës letrare të bazuar në gegërishten jugore, sidomos në elbasanishten, që ishte edhe dialekti amtari autorit. 7. Një tjetër gramatik për shkollat filore është dhe ajo e autorit Kiqo Konomi 11. Pas parathënies, në të cilën sqaron arsyet pse e hartoi këtë tekst dhe disa informacioneve të përcipta për fjalën e fjalin, shkronjat e rokit, autori vion me një ori për klasifikimin e zanoreve e të bashktingëlloreve, për ndarjen e fjalëve në rokje eti. Mëtej ai ka dhënë disa njohuri sintaksore për fjalinë e frazën, por pjesën më të madhe të gramatikës prej 72 faqesh ia ka kushtuar morfologjisë, trajtimit të pjesëve të ndryshueshme të ligjëratës, kategorive përkatëse leksikogramatikore dhe të atyre të pandryshueshme. Teksti mbyllet me njohuri për fjalëformimin e për analizën sintaksore të fjalisë. Lidhur me terminologjinë e përdorur, autori është përpjekur të jetë sa më original.
krahas terminologjisë së përcaktuar në Kongresin Arsimor të Lushnjës, ai ka përdorur neologjizma të tij ose të marra prej gramatologëve të tjerë. Me gjithë rëndësinë që pati tekstin në kohën kur u përdor, nuk mund të mos përmendim se në për të hasen trajta e ndërtime të gabuara, si dhe gabime të ndryshme shkencore, si në PSR. Në shpjegimin e kuptimeve kohore dhe të formave përkatëse eti. 8. Jë, Minga do të hartoj gjatë kësaj periudhe një tjetër gramatik shkollore 12. Me gjithë se në titull vjet në dukje se teksti është shkruar në toskërishte, her pas herë ndeshim elemente gjuhësore të gegërishtes. Në parathënje autori sqaron se një ndër motivet që e shtyn për hartimin e kësaj gramatike ishte mosnjoja në shkallën e duhur të gramatikës së Shqipes prej vet arsimtarve të kohës, e sidomos mosnjoja e pasurisë që ofronte gjuha e gjallë e popullit. Në 14 faqet e para trajtohet rasa, koncepti i fjalis, i gjymtyrve të fjalis, i lojeve të fjalis si pas ndërtimit, e më te jepen një orin nga fonetika, duke undalur të. 11 kë, akonomi, gramatik e gjuës shqipe, për shkollat filore edhe më shumë për rende të ijin edhe të ivin, shtyp. Libraria Dhori Koti, Korç, 1921. 12. Jë, kë, Minga, gramatik e gjuhës shqip në toskërishtet e përpilua me pasparimeve të pedagogjikës e të psikologjis me shumë ushtrime për rrjeshtën e ivt të shkollave të filore, Vlor, 1925. Zanoret e bashktingëllore, të grupet e zanoreve, të roke e ndarja e fjalëve në roke. Në pjesën më të madhe të tekstit, 99 faqe, autori është ndalur në një urit morfologjike, për të cilat bie në sy se është përpjekur t'i ndërthur regullisht me ato sintaksore. Krahas pjesëve të ndryshme të ligjëratës dhe kategorive gramatikore, të japë dhe funksionin sintaksor për katës. Në fund, autori jep disa një uri për analizën gramatikore e sintaksore, si dhe për piksimin. Kjo gramatik është e pasur me material gjuhësor, me ushtrime të shumta, por çka e rëndon tekstin dhe e bën jo shumë të përshtatshëm për klasën IV fillore është mungesa e shkallëzimit në dhënien e njohurive të ndryshme gjuhësore. 9. Ndryshe nga shumica e gramatikave të hartuara gjatë periudhës së marrë në shqyrtim, i. Dësheperi e ka hartuar posaçërisht për shkollat e mesme gramatikën e tij 13 dhe si nxitje për të ka qenë pikërisht mungesa e teksteve të këtij lloji për gjuhën shqipe. Në parathënjen e gramatikës, autori pohon se veprën e ka shkruar në dialektin e vet, pra në toskërishte, por nuk mungojnë dhe shënimet për dukuri e forma të veçanta nga gegërishtja, pa pretenduar për një ballafaqim të plot të këtyre dy dialekteve. Po në parathënje ai ka shprehur dhe mendimet e tij për formimin e gjuhës së përbashkët shqipe dhe ky vizion sipas në Joklit është një traktat i të ngjeshur për gjuhën letrare. Të gjithë lëndën teorike dhe shembujt për katës të marrë nga gjua e folur autori i ka shpërndar në 710 paragraf të grupuar në 4 pjesë, fonologi, morfologi, etimologi, fjalëformim dhe sintaks. Ndryshe nga shumica e teksteve shkollore, këtu mungojnë ushtrimet praktike. Në 17 faqet e para të pjesës së parë të fonologjisë, autori ka trajtuar zanoret e bashktingëllore të Shqipes, diftongjet eti. Ai ka dhënë një uri për alfabetin e Shqipes, për piksimin e drejtshkrimin, si dhe për ndryshimet në shqiptim midis gegërishtes e toskërishtes. Morfologjia zë një vend të rëndësishëm në tekstin e i dësheperit 100 faqe. Në ndarjen e pjesëve të ligjëratës në të ndryshueshme e të pandryshueshme, ai e ka shtuar nyjen si pjesë të mëvetësishme, ndërsa pjesën e ka përfshirë të ndaj foljet duke dhënë dhe nuancat e ndryshme kuptimore që ajo ka. Ndryshe nga sa ka vepruar për pjesët e ndryshueshme, për të cilat ka dhënë holësisht kategorit leksiko, gramatikore e paradigmat përkatëse, autori, me përjashtim të ndajfoljeve, i ka kaluar për ciptazi pjesët e pandryshueshme. Pjesa e tretë e gramatikës përbën një trajtim të holësishëm të fjalëformimit në gjuhën shqipe. Autori e ka ndarë në dy paragraf kryesor, në të cilët trajtohet përjardhja dhe përngjitja. Pasi shpjegon fjalët e thjeshta e të përjardhura, ai është ndalur në formimin me përjardhje, në përdorimin e nyjes si mjet fjalëformues, si dhe. 13. I. Dësheperi, gramatika dhe sindaksa e gjuhës shqipe, sidoms e toskënishtes, për shkolla. Të mesme, Vlor, shtypshkronja Vlora, G. Direktore Sa, 1927. Në formimin me përngjitje. Si pas adhrimos, ai është i pari që e shehë më gjerë emërzimin e mbiemrave në të dy aspektet e ti, të fjalëformimit dhe të përdorimit emëror në një kontekst të dhënë, 14.
pjesa e fundit e gramatikës I kushtohet sintaksës së Shqipes. Në krye autori ka trajtuar gjymtyrët e fjalisë, kryefjalën, kallëzuesin emëror e foljor, plotësin emëror dhe ndaj foljor, ndërsa në pjesën tjetër është ndalur te fjalia dhe llojet e saj. Interes të veçantë këtu paraqet trajtimi original që Sheperi ka bërë, mos përdorimit të trajtave të shkurtra e, mos theksimit të kundrinës së drejtë, funksionit sintaksor të rasave eti. Kjo pjesë mbyllet me dy shtesa, në të parën autori ka dhënë shkurtimisht një ori për rendin e gjymtyrve dhe të pjesëve të fjalisë, në të dytën është ndalur në shenjat e piksimit. Lidhur me terminologjinë e përdorur, vet autori në parathënie sqaron se ka përdorur kryesisht termat e ngulitur në atë kohë, duke mos e quajtur të arsyeshme të ndërisa mbase nuk janë aq të goditur, ose të krijë të tjerë pa punë dhe pa nevojë të domosdoshme 15. Gramatika e Sheperit është e ngjeshur me lëndë gjuhësore, e cila I jepet nxënësit në mënyrë të qartë e të sistemuar. Përdorimi I saj si tekst mësimor ka qenë I kufizuar duke pasur parasysh se dhe numri I shkollave të mesme në atë kohë ishte I vogël, por siç është shprehur dhe Sër Demiraj, ajo ka shërbyer edhe si një mbështetje e mirë për zhvillimin e hulumtimeve të mëtejshme në fushën e fonetikës dhe të gjuhës shqipe 16. 10. Jë, rota ka luajtur një rol të rëndësishëm në gramatologjinë shqiptare të asaj kohe e veçanërisht në fushën e sintaksës me botimin e tekstit sintaksi I shqipes 17 dhe ribotimin e tij 18. Ashtu si dhe gramatikat e autorëve të tjerë të periudhës 1912-1924, ajo mbështetet fort në dialektin amtar të autorit. Me qenë se kjo ishte një disiplin jo fort e rahur në atë kohë, autori ka përdorur regullisht terminologjin latine paralelisht me atë shqipe. Në ushtrime ka përzgjedhur fragmente nga autor shqiptar e të huaj. Ai ka qenë I ndërgjegjshëm për punën e madhe që duhet të bëjë gramatologu, të cilit, si shprehet dhe vetë, I bie bara, ti mbledh, ti shqyrtoj me ndërgjegje dhe krejt I paanshëm, të gjitha trajtat mundësisht. Të gjitha skanjet e mënyrët e së folmes që mund të ndihen kudo, brend apo jashta Shqipëniet, pa lanë manësh. 14 për më shumë, shi, adhrimo, substantivimi I mbiemrave, çështje të fonetikës dhe të gramatikës së Shqipes së sotme, Tiran, 1972. 15 I, dë Sheperi, gramatika dhe sindaksa, web. Ecit, fëgjri. 16 Sër Demiraj, pak fjalë rreth gramatikës së Ilia Dilo Sheperit, Gjuajon, 27-2007, 1-4-174. 17 Jë, Rota, sintaksi I Shqipes për klasen IV, K, U të shkollave të mjesme, Shkodër, 1922. 18 Jë, Rota, sintaksi I Shqipes për klasen IV, K, U të shkollave të mjesme, botimi I dytë, Shkodër, 1923. Karakteristikat dialektore 19. Autori ka shfrytëzuar jo rastësisht pasurinë e folklorit, madje ka bërë dhe krahasime me gjuhë të tjera, si dhe është përpjekur të jap format më të pastra e të qarta, duke shmangur kështu përshtjellimin e nxënësve dhe duke qenë I sigurt se format e tjera, të mbetura jashtë veprës së tij, do të ishin një material I mirë për gramatikat historike apo studime të tjera gjuhësore. Në këtë tekst I Rota ka trajtuar fjalinë e llojet e saj dhe përbërësit kryesor të fjalisë, kryefjalën e kallëzuesin, gjymtyrët e dyta, si dhe grupin e plotësorëve. Një vend të veçantë z dhe ligjërata e drejtë dhe ajo është drejtë, si dhe kalimi nga njëra në tjetrën. Autori e mbyll veprën me dy shtesa në të cilat, me anë të 40 vërejtjeve gjuhësore, ka dhënë ndryshimet fonetike, leksikologjike, morfologjike e sintaksore midis gegërishtes e toskërishtes, si dhe ka shpjeguar ortografinë e përdorur në veprën e vetë për pjekjet e ti për të respektuar vendimet e Komisisë Letrare të Shkodrës. Si pas të topalit, sintaksa e I Rotës është teksti më I kompletuar për këtë nivel gjuhësor që është hartuar deri në gjysmën e partë të shekullit gjëgjë. Por mund të thuhet se mbetet edhe nga më të mirët deri në vitin 1955, kur shkenca jonë gjuhësore njohë hapa të tjerë zhvillimi 20. 11. Gramatika e rojë Shqipes 21 e u Myderizit është një gramatik shkollore normative për ciklin e mesëm, e cila, si që vë në duke autori në parathënje, është hartuar si pas programit zyrtar të kohës.
po aty autoris sharon se gjua bas e gramatikës së ti është gjua e Shqipërisë së mesme e vendosur më 1909 në Kongresin e Elbasanit dhe e pranuar më 1917 edhe nga Komisia Letrare e Shkodrës. Duke qenë gramatikë shkollore, çdo informacion i ri është shoqëruar me ushtrimet përkatëse, të cilat ilustrohen me pjesë të zgjedhura nga shkrimtar shqiptar, por në gjuhën e të cilave autori ka ndërhyrë her pas her për ta sjellë në. Në pajtim me paradigmat gjuhësore që ka dhënë. Autori është përpjekur të ruaj terminologjinë shqipe, duke vijuar në një mas të mirë terminologjinë shqipe të përdorur nga Gjuvani. Megjithatë dhe te ai kemi përdorimin e termave latin krahas termave shqip, të vendosur rregullisht në klapa, kjo ndoshta për të bërë më të qartë për përdoruesit e gramatikës kuptimin e termit në shqipe. Ashtu si dhe në përgjithësi në gramatikat e tjera, edhe teksti i Myderizit nis me njohurin nga fonologjia, nga alfabeti i shqipes, zanoret e bashktingëllorët, diftongjet dhe grupet e zanoreve, hundorsia, hiatusi, theksi, ndarja e fjalëve në. 19 ati rota, gjuha e shkrueme ase vërejtje gramatikore, botimi i Akademia e Shkencave e Shqipëris, Instituti i Gjuhësis dhe i Letërsis, botime franceskane, Shkodër, 2006-12. 20 të topali, tradita e studimeve sintaksore dhe sintaksa e atë Justin Rotës, Seminari Ndërkombëtar për Gjuhën, Letërsinë dhe Kulturën Shqiptare, 23-1, Prishtin, 2004-300. 21 Myderizi, Gramatika e Re Shqipes, për shkollat e mesme, vëllimi i Fonologji e Morfologji, Tiran, 1924. Shtypur në shtyp. Gutenberg, Tiran, 1924. Rokje, piksimi, përdorimi i shkronjës së madhe, elizioni e metateza. Autori i ka trajtuar shumë përciptazi njohuritë sintaksore në këtë tekst, në vetëm 6 faqe, duke u ndalur te fjalia, gjymtyrët e llojet e saj. Në rreth 257 faqe autori është ndalur te morfologjia. Përveç njohurive rreth pjesëve të ligjëratës, kategorive të tyre leksikogramatikore dhe të paradigmave të ndryshme, e reja që sjell autori në këtë kapitull, ndryshe nga gramatikanët e tjerë, është trajtimi i holësishëm që u bën nyjave të përparme e të prapme të shqipes, duke u ndalur dhe në prejardhjen e tyre. Gramatika e Myderizit dallohet dhe për përpjekjet e autorit në shpjegimin e dukurive të ndryshme morfologjike me procese historike të zhvillimit të gjuhës. Së Mansaku e ka vlerësuar këtë gramatik për gjersinë e përmbajtjes dhe të analizës, si dhe për nivelin shkencor të trajtimit të kategorive gramatikore, 22. 12. Siç vjet re, me përjashtim të teksteve të Gjuvanit dhe të Rotës që janë sintaksa të mirëfillta, tekstet e tjera kanë pak ose shumë pak njohuri nga kjo disiplinë. Në përgjithësi tekstet nisin me disa njohuri fonetike e sintaksore dhe vijojnë me pjesën e morfologjisë, e cila zë pjesën më të madhe të teksteve. Tek tuk hasen dhe njohuri nga fjalëformimi e drejtshkrimi, si dhe njohuri dialektologjike. Gramatikanët shqiptar në këtë periudhë të paraluftës kanë pasur parasysh si gjuhën e folur dhe atë të shkruar. Ata i kanë hartuar gramatikat e tyre duke u mbështetur secili kryesisht në dialektin e vet krahas përpjekjeve për të përcaktuar një formë më të këshillueshme. Vërehet edhe prirja për të pasqyruar në shkallë të ndryshme pasurinë e formave të dialekteve, në mënyrë që çdo kush ta identifikonte dhe ta krahasonte ligjërimin e tij me modelin gjuhësor që parashtronte gramatika. Në përgjithësi në hartimin e pjesës më të madhe të gramatikave të kësaj periudhe një ndikim të madh ka luajtur Komisia Letrare e Shkodrës, Shkodër, 1917, vendimet e së cilës u miratuan dhe nga Kongresi i Arsimtarve në Lushnjë, 1920. Këto gramatika shkollore të gjuhës shqipe kanë ndikuar jo vetëm në përhapjen e përvetësimin sa më mirë të gjuhës shqipe në brezat e asaj kohe, por dhe në zhvillimin e shqipes letrare të asaj periudhe.